from here forward. Pas një ditë më parë, siç e dini, i njëjti bosht i sekeqës që tre dekada më parë mbulli urrëtia dhe vdekjen në Ballkan, rrahu dhe arrestoi një burrë të kohën mbitim, i cili qëndronte pikërisht në këtë vend para meje. Akuza formale dhe zyrtare autoriteteve të gjyqësore të Serbisë thoshte, serbi ka vendosur lulje mbi varrin e vajzës së vrarë shqiptare, Blerina Jasharit, dhe prandaj duhet të arrestojmë. 25 vjet pas luftës së Kosovës, si lufta e fundit ballkanike, vendi im arreston dhe rron njerëz që duke vendosur lule mbi varret e fëmijëve shqiptar, duam pajtimin mes kombeve. Unë erdha këto jo vetëm për të shprehur dhimbjen për qytetarët e vrarë pas 26 vitesh. Unë erdha këto jo vetëm për të nderuar viktimat. Tashmë, kam ardhur të jap një mesazh të qartë. Ne që po ndërtojmë një të ardhmen më të mirë për popullin ton, nuk kemi frikë. Nuk kishim frikë dje, nuk kemi frikë sot dhe nuk do të kemi frikë as nesër. Askush nuk do të na pengojë të ecim në rrugën e pajtimit, paqes, solidaritetit dhe drejtësisë. Nëse shteti më arrestoi dhe rrau Nikola Sandolovicin, sepse ai vendosi lule në këtë vend sipas ndërgjegjes dhe mendimit të tij. Tani, vendi im ka mundësin të më arrestoj edhe mua dhe të shpall botës se ka një rregull të ri, sipas së cilës vendosja e luleve të pajtimit në varret e kombeve të tjera është e dënueshme me burgim. Nëse është kështu, atëherë ai duhet t'i tregoj botës pse trëndafilat e mi janë të ndryshëm nga trëndafilat e Nikolës apo të dikujt tjetër, apo pse unë përjashtohem për të mos ur arrestuar. I arrestuar apo jo, do të vazhdoj të jenë njëri i lirë, sepse liria nuk vjen nga gjykimi, as burgu nuk vjen as nga hekrat, liria vjen nga zemrat e njeriut. Ne që nuk kemi frikë, sepse njerëzit e mirë nuk kanë çfarë të friksohen, ne kemi shpjeguar tashmë tonën, nga të gjitha mesazhet që jepen nga ky vend, kjo është më e rëndësishme, liria do të vitoj gjithmonë. Urrejtja vdes. Ti e tam për gjithmon, 1.000 lat për 1.000 vjet paqe dhe miliona shpresa dhe ëndra që fillojnë me fjallën më falj. Because I will go to museum and I will put my words in the book which is there. How many children are here in the graves? 21 fëmijë. 13 prej tyre është mosha menore 6-18 vjet. Tani sot një 6-ti, 6-18. 6-9. 23 nga gjinia femërore. 23 studentë. Fatkeqësisht ka pas raste caktuar, kanë qenë 7 zonë, kanë qenë duke prit fëmijë. Ka pas prej atyre trive që atë ditë që janë vrarë, ditë kanë pas ditëlindjen. Po, pjesa me vështirë dhe me dhimshme dhe me frekse për këta njerëz është që fatkesisht 10 nga ta mungojnë dhe ende nuk dhjetë do të përfatën e ty. Në e të rristu që eshtë o dhese të është misë në pronazimi i me të dostena. Do të kjo është pjesa me vështirë për këta njerëz që e bojnë jetën sot këtu dhe kur shkojnë të gorejzat, fatkesisht më të dashërët e tyre sot nuk pushojnë ato dhe nuk dhjetë për fatën e ty. Lerina është në familjen jashtëmori 7 vjetë. Blerimi është fëmija më e vogël që ka rënë këtu në atë kohë as mosha 6 vjeçare. E tham 23 nga gjinia femërore. Fatkesi 7 zonë duke prit fëmijë. Tri që atë ditë e kanë pas ditëlindje. Pastrohet ky që sa kanë ujtë me qenë terrorist nga kjo pjesë. Por mos të ma shumë dikon për mbisë edhe të pasëm dhejti kje dhe të moshun. Do të qëllimi i tyre ka qenë që në përmesoj vrasës Adem Jasharit, cili deri ushtirë shqimtarët Kosovës, shumët levizja ushtirë shqimtarët Kosovës. Vetëm këtë verë që kaloj, dikon 700.000 vizitore kanë vizituar. Vetëm këtë vetë që nga janorit dhe remetar, dikon rrëth 40.000 vjeta dohët e kanë vizituar.
Po që edhe ka dhe që ka gjujt, ka dhe që ka grenatun, nuk e ka pas problem, se gjithë shqiptari ka pas. Edhe me një formë, duke mbrojt familjen, shtëpin, edhe kitë vend, ata ka mbrojt edhe Kosovë. Jënë pushë ka gjujt tije. Shka të regon me këta njerës, lufte me shka e kanë bo. Do ato kanë pas asarmatim me luftuje. Morën dohet nga aja periud, janë foto originale. Originale slike, po të tok kërit vremenës kompetit. Ja kjo është këtë gjallit, se nuk e kështë e moshën 6 vjeqare. To e blerim, ku i një bio një 6 dojtë në rani. Po e që rana këtë i në dhe mështë. Was... Po është automatiku i andimit, po është automatiku personalit. Së vitet e para, për e ndonë të këti grupi, sa dhe imi ishte grupi dytë atë mosë, është automatiku personalia dhe vjeqare. Edhe i kësaj periode, po dhe i periode së lukët e 3 diturë e 5 zoshtë atë është të timi se bori vistë në krita. Qka e bënë ma interesant, është se asë në pushtë i konservunë, është original, vetëm i pasta. Kjo është pjesë që e lirë familjen e fërë. E vruna me së dhëmë të kjo pjesë, me të rëgjumë rogë forë që kanë qenë një familje pasur. Kanë qenë një familje 30 antarëshë që të 30-tit bashkë kanë jetuar. Dhe për çdo racion ushqimi do të kenë shtruar nga 3 sofra bukë. Këtu është një luj, një kamionet, që me thonë që qenë parë, ndoshta nuk ta japë për shtypjen ku me ditë sonë. Po e ka një domethënie që për atë periudhë kohore 15 muaj luftë në Kosovë dhe qëndrimit forcave serbe në këtë vend, kanë qenë të ndalume edhe lojnë atë fëmijëve, po edhe jetat e fëmijëve. Kjo është një sinxhir që është morë, do të thotë, jo nga trupi, po nga eshta do të pas 4 viteve që është morë zhvarrimi. Dhe është një pjesë e armatimit që këta njerëz kanë rezistuar këtu. A u supra këto nga media, së është mendua ja unë e sigurist. 13 autorë vetëm që zonë kanë rohë. Po goditja fatale kje ka qenë, e na i prejdhe topi të rana, po temë ka, po qa këtë bion të atë forma, po ka qenë një prej armatimit më të rana, të dhe që është përduhe. Thank you very much.